حياتك جنات وكفك جدول وخيرك سيال وغيرك. Zoti Xhelel Xhelaluhu na tregon në Kur'an se kur do të ndodhë kiameti nuk e din askush tjetër përveç Zotit Xhelel Xhelaluhu. Yes'alunaka ayyana mursa, të pyesin ty o Muhammed se kur do të ndodhë kiameti. Kul ilmuha inda rabbi, thuaj dija për të se kur do të ndodhë është tek Zoti im. La yujalliha li waqtiha illa hu, nuk mund ta di askush se kur do të ndodhë kiameti. Normalisht Zoti i Madh neve na ka treguar disa shenja nëpërmjet librit dhe nëpërmjet traditës profetike. Pa janë thënë shenjat, por se kur do të ndodhë nuk e din këtë askush në qiell dhe në tokë. Dhe kushdo që pretendon që e din se kur do të ndodhë kiameti dhe jep për të një shifër të caktuar, ai vetëm se flet domethënë pa dije. Dhe në Islam njëri i tillë konsiderohet e pakta gjë që mund thuhet për të, ignorant në çështjen më të rëndësishme të fesë, që është një prej çështjeve të besimit, që është dita e gjykimit. Pra ju më thoni, jo që është përcaktuar një ditë e tillë, pas nuk lejohet përcaktohet, pra nuk lejohet. Ka mundësi të përcaktohet, sepse në Kur'an thuhet vetëm Zoti e di se kur do të ndodhë. Ko e pyeti Xhibrili alayhis salam profetin, pra kryeangjëlli Xhibril e pyet pejgamberin alayhis salam dhe i thot: "O profet i Zotit, kur do të bëhet kiameti?" Pejgamberi përgjigjet duke thënë: "Ai që pyeti dhe ai që pyetet janë njësoj." Pra as nuk e din, nuk e din. Nëse profeti i Zotit s'është përgjigjur dot se kur do të ndodhi kiameti, Imam Ahmedi nuk mund t'i japë dot përgjigje. Pejgamberi i Zotit s'ka dhënë dot përgjigje për këtë çështje.